Ju përshëndes gjithëve të nderuar shikues dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të orës 11 këtu në News24. Pas të atit ndëron jetë në spital edhe 33 vjeçari Hektor Zenuni, i cili mbeti i plagosur rënd si pasojë e flakëve nga shpërthimi i gazit në lokalin e tyre në Velipoj në datë 28 korrik. I riu hyri në lokal për të shpëtuar të atin Besnik Zenuni, i cili gjithashtu humbi jetën pasi kishte marrë djegje në 90% të trupit. Gjithsesi do të lidhemi në këto momente me kolegun ton atje, Senad Nikšići. Senad, përshëndetje, linja për ty. Po, përshëndetje Senada, atëherë pak minuta më parë ka ndëruar jetë edhe Hektor Zenuni, djali i Besnik Zenunit. Kujtojmë që Hektor Zenuni mori plagë të rënda duke u djegër me datën 28 korrik në Velipoj, teksa restoranti i babait të tij Il Cavaliero u shkëmbua nga flakët pas një shpërthimi të një sasie gazi të një cisterne 1.000 litrëshe që ata kishin vendosur në bodrum, pra poshtë restorantit që ndodhej në katin e parë. Nga ajo ngjarje kanë mbetur 4 persona të plagosur, 2 prej cilëve rëndë kanë qenë pikërisht babë e birë besnikëve Hektor Zenuni. Fillimisht të dy u transportuan drejt Tiranës pas ngjarjes dhe babai Hektor Zenuni, Besnik Zenuni, ka ndëruar jetë në spitalin e Tiranës pas rreth 35 orësh, duke mos arritur të përballojë plagët e rënda të marra në trupin e tij nga djegja. Tashmë djali i u dërgua drejt Turqisë, Hektor Zenuni, për një mjekim më të specializuar, duke qenë se arrinte ta përballonte udhëtimin edhe pse me plagë të rënda me qëllimin për t'i shpëtuar jetën. Por pas disa ditësh që është kuruar në Turqi, natyrisht me metoda më specializuar se në vendin tonë, fatkeqësisht nuk ka arritur që t'i bëjë ballë plagëve të shkallës së tretë. Pra ka patur një djegje të shkallës së tretë në trupin e tij dhe pavarësisht kujdesit të mjekëve turq është ndarë nga jeta pak çaste më parë, duke humbur jetën dhe duke shkaktuar një tragjedi në familjen Zenuni. Tashmë kemi 2 persona që kanë humbur jetën në familjen e tyre. E qartë, Senad, unë të falenderoj për gjitha informacionet që përcohen në studio. Faleminderit. Valet nxehtit që ka përfshirë Europën, sipas meteorologëve është i pazakont. 5 vdekur janë raportuar mes Italisë dhe Rumanisë, ndërsa në gjysmën e Spanjës është në gjendje emergjence pasi termometri ka kaluar 24 gradë Celsius. Meteorologët bien dakord. Nxehti që ka përfshirë Europën këtë sezon vere është i pazakont. Vapa që goditi Europën dhe që me të drejtë është quajtur Lucifer, ka shkaktuar viktimat e para, ka djegur pyjet dhe ka shkatërruar të mbjellat. 5 të vdekur janë raportuar në Itali dhe Rumani. Franca, Portugalia, Spanja, Italia dhe gjithë Ballkani janë më të prekurat nga këto temperaturat të larta. Në Francë, njerëzit e kanë gjetur shpëtimin tek shatërvanat, ndërsa në Rumani, policia ka ndaluar trafikun në rrugët kryesore, duke këshilluar njerëzit që të mos bëjnë lëvizje të panevojshme. Në Beograd, grupet për të drejtat e kafshëve nxitën qytetarët që të vendosin jashtë ndërtesave kova të vogla me ujë për qenë të rrugës. Në Itali, vendi që po e përjeton më rënd këtë situatë, numri i shtrimeve në spital si pasojë të nxehtit është arritur me 20%, raportojnë mediat. Ndërkohë, gjysma e Spanjës është vënë në alarm emergjence për shkak të valës së të nxehtit që kanë bërthyer vendin prej disa javësh, teksa ekspertët e motit parashikojnë që termometri do t'i kalojë 44 gradë Celsius këtë javë. Teksa Shtetet e Bashkuara të Amerikës përgatiten për një eklips të plot diellor, një pjesë e Europës, Afrikës, Azisë dhe Australisë do të kenë sot eklipsin e tyre hënor. Eklipsi pjesëshëm i hënës do të mund shihet sot në pjesën më të madhe të hemisferës lindore. Kulmi i eklipsit do të jetë në orën 20:20 sipas kohës europiane. Eklipsi pjesëshëm i hënës bëhet kur toka lëviz ndërmjet diellit dhe hënës. Ekspertët thonë se personat e interesuar fillimisht do të shohin një skuqje të pjesëshme të hënës kur të fillojë eklipsi. Ndërkohë në Shtetet e Bashkuara në 21 gusht do të mund të shihet eklipsi total i diellit, i pari ky në 99 vitet e fundit në Shtetet e Bashkuara, thonë kështu shkencëtarët.
Temperaturat e larta të ditëve të fundit po rrezikojnë jetën e pushuesve në brigjet shqiptare, të cilët kanë probleme shëndetësore. Një 52 vjeçar nga Tirana, i cili ishte drejtuar Bregdetit të Durrësit për të pushuar, sapo është futur në det, i ka rënë fikët e më pas ka humbur jetën rrugës për në spital. Sipas të dhënave nga policia e Durrësit, 52 vjeçari vuante nga probleme kardiake. Edhe në Ksamil, një turist polak, 66 vjeç, ndroi jetë teksa lahej në det. Mjekët konstatuan edhe në këtë rast se 66 vjeçari, i cili humbi jetën, kishte probleme kardiake. Ndërkohë në orët e pasdites, në Novosel është mbytur një 49 vjeçar në lumin Vjoz. Dyshohet se 49 vjeçari me inicialet AN ka qenë duke u larë dhe nuk ka mundur të dalë më prej andej. Polumbarët zhvilluan kërkime për gjetjen e trupit të 49 vjeçarit. Në Vlorë, një 67 vjeçar humbi jetën pasi u përplas nga një automjet. Aksidenti ndodhi në aksin rrugor Orikum Vlorë, teksa 67 vjeçari me inicialet NB po kalonte nga njëra anë e rrugës në tjetrën. Nga përplasja, 67 vjeçari mbeti i plagosur rënd dhe u dërgua në spital, por nuk mundi të mbijetojë. Nga verifikimet paraprake të policisë, drejtuesi i automjetit që shkaktoi aksidentin rezulton të jetë një 27 vjeçar me inicialet AB, i cili është shoqëruar në komisariatin e policisë për hetimet e mëtejshme dhe zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Një kabull i tensionit të lartë shpërtheu në flak dhe ra në tokë në afërsi të zonës së Golemit në Kavaj, duke rrezikuar seriozisht jetën e 10 pushuesve. Ngjarja është regjistruar në orët e pasdites të dielës në rrugën dytësore Plepa Golem, në një kohë kur ky aks ka qenë i mbipopulluar nga kalimtarë dhe automjete që lëviznin përgjatë vijës turistike. Fatmirësisht, nga ngjarja nuk ka patur viktima apo të lënduar, ndërsa siç shihet edhe nga pamjet, fati ka qenë me qytetarët pasi vetëm pak metra më tutje ndodhi një karburant i cili nuk është përfshirë nga flakët e shkaktuara. Burime zyrtare nga OSHS sqaruan se bëhet fjalë për një defekt në linjën e tensionit 6 kV që furnizohet nga nën stacioni Golemit. Për arsye sigurie, OSHS bëri sakimin e energjisë. Një pjesë e rrugës që lidh Minierën me qytetin e Bulqizës është shëmbur në një gjatësi prej 50 metrash dhe thellësi 7 metra. Gazetari ynë në këtë zonë, Enver Doçi, informon se është fundosur pjesa e rrugës që lidh Bulqizën me zonën D të Minierës. Fatmirësisht, deri tani nuk raportohen të lënduar. Jashtë kamerave, minatorët shprehen se fenomenet të tilla në zona të ndryshme të Minierës së Bulqizës janë të shpeshta dhe shkaktohen si pasojë e hapësirave boshe të nën tokës të krijuara si pasojë e shfrytëzimit për nxjerrjen e kromit. Me 10 automjete pushuesi shëmbetën të bllokuara për disa orë në aksin Orikum Vlorë si pasojë e fluksit të pushuesve në Bregdet. Siç tregojnë pamjet e filmuara nga gazetari ynë atje Enrik Mehmeti, vargu kilometrik e automjeteve lëvizte për ngadalë aq sa për të përshkruar distancën prej 17 kilometrash nga Orikumi në Vlorë u deshën të paktën 3 orë. Shkak i trafikut është bërdyndja e madhe e pushuesve drejt jugut dhe anës sjelltas. Në automjetet e bllokuara në trafik pati edhe shumë fëmijë të moshuar që përveç lodhjes, jo është dashur të përballojnë edhe temperaturat e larta të së dielës. Edhe pse zyrtarisht me pushime kryeministri Edi Rama ka gjetur kohë për të publikuar rezultatet e dëgjesave publike të zhvilluara në qarkun e Shkodrës, duke treguar edhe 29 ankesat që ka marrë nga shkodranët. Përmes një postimi në Facebook, Rama ka treguar me detaje dhe grafik perceptimin e qytetarëve për punën e administratës publike në Shkodër, ku procesi i legalizimit vlerësohet si më problematiku me 58 ankesa, i ndjekur nga zyrat e hipotekave me 51 ankesa. Në kuadër të iniciativës së bashkëqeverisjes me njerëzit për Shqipërinë që duam, Rama është njohur edhe me problemet e mbifaturimit nga OSHS si dhe për mungesën e investimeve në rrjetin elektrik si dhe në ujësjellsa dhe kanale vaditëse. Lista e gjatë e ankesave të banorëve të qarkut Shkodër përfshinte edhe punësimet pa kriter, keq menaxhimin e mbetjeve dhe më pak ndotjen e vijës ligjënore dhe atë të luminëve. Në ankesat e paraqitura, qytetarët i kanë kërkuar kryeministrit uljen e çmimit të naftës për sektorin bujqësor, një premtim ky i ka hershëm i mazhorancës së majt që ende nuk është mbajtur.
Kryebashkiaku Erion Veliaj kërkon nga qytetarët të bëjnë kujdes kur blejnë një apartament pasi më parë duhet të interesohen për hipotekimin, ujin, asfaltin, shkolla dhe hapësirat publike, sepse një investim i pamenduar në piramidat e ndërtuesve të pallateve është një barë që e vuajnë në vitet pasuese. Bashkia e Tiranës, edhe pse nuk është përgjegjëse direkte për ndërtimet pa kriter, nish komunat pranë saj, ajo sot është e detyruar të urbanizojë ato. Çfarë ka ndodhur, si në Fark, si në Kashar, ne po bëjmë maksimumin që t'i sistemojmë dhe t'i urbanizojmë këto zona që i gjetëm në një situatë katastrofë. Një shembull i tillë është komuna e Farkës, ku Bashkia e Tiranës ka filluar të investojë për sistemimin e bllokut të banimit në rrugën Alla dhe shoqëri Brari pranë kopshtit botanik dhe zoologjik. Nga inspektimi i punimeve, kryebashkiaku Veliaj u bëri thirrje qytetarëve që të ndërgjegjësohen në investimin e kursimeve të jetës për të blerë një apartament. Dhe para se të vendosin për të jetuar aty, të pyesin për ujin, asfaltin, shkollat dhe hapësirat publike. Ajo që ju kërkoj me shumë dashamirësi është që përpara se të blejnë këto banesa, të kërkojnë letrat e hipotekës, të pyesin si është furnizimi me ujë dhe nëse firma e ka lidhur në rrjet apo ka hapur një pus, të pyesin nëse ka një shkollë, një kopsht apo një çerdhe, apo po e blejnë shtëpi në një zonë ku ish komunat kanë dhënë ndërtime dhe s'ka lënë asnjë hapësirë për gjëra të tilla. Nëse kemi qytetarë të përgjegjshëm që i bëjnë këto pyetje dhe kërkojnë ndihmën e shtetit që në fillim duke kërkuar këtë dokumentacion, e kemi shumë më të lehtë që ne të përballemi në situata sfide, situata emergjence, kur vjen puna ke uji, kur vjen puna ke zjarri, të aksesi zjarr fikses. Por investimi në këtë zonë është hapi i parë që bashkia ka ndërmarrë. Pas investimi kompleks do të vijojë me kopshtin botanik dhe atë zoologjik brenda këtij viti. Duke sistemuar këtë lagje dhe duke vënë konturet ku nuk do të lejohet më zhvillim mes kopshtit zoologjik dhe atij botanik, jemi pastaj gati të ndërhyjmë me gjithë propozimet arkitektëve gjerman për të pasur një kopsht zoologjik jashtëzakonisht modern në qytetin e Tiranës. Investimet gjatë këtij viti nga Bashkia e Tiranës do të vijojnë dhe në komunat e tjera pranë saj. Pak ditë pas marrjes së detyrës, Ministri i Drejtësisë Gazmend Bardhi ka zbuluar se 300 byzylyk elektronik që përdoren për mbikëqyrjen e personave në konflikt me ligjin padrejtësisht mbaheshin nga kompania që ofronte shërbimin, në një kohë që rezultojnë të jenë pronë e dikasterit të drejtësisë. News24 zbardh shkresën e Bardhit drejtuar kompanisë, të cilës i lë 72 orë kohë për të dorëzuar këto pajisje, ndërsa ngrihen dyshime të forta për cilësinë e tyre dhe sistemit e instaluar. Një informacion i klasifikuar i mbërritur në zyrën e Ministrit të Drejtësisë, lidhur me problematikën që ishte hasur me byzylikët elektronik, të cilët përdoren për monitorimin e personave në konflikt me ligjin, ka vënë në lëvizje institucionin. Nga verifikimet lidhur me shqetësimin e ngritur, Ministri Gazmend Bardhi është vënë në dieni të faktit se 300 byzylik elektronik të blerë sipas një kontrate të shkurtit 2017 nga kompania që ofron shërbimin e mbikëqyrjes nuk ndodheshin në dikasterin e drejtësisë. Ministri është informuar se pajisjet ishin lënë në administrim kompanisë, ndryshe nga sa parashikohej në kontratë. Në këto kushte krahas kërkesës që Bardhi u bëri institucioneve për verifikimin e tenderave për blerjen e këtyre pajisjeve, kërkoi edhe shpjegime nga kompania përse byzylikët nuk ishin dorëzuar ministrisë, sikurse parashikohej në marrëveshjen e lidhur. Ndaj përmes një letre të ditëve të fundit, Ministri Bardhi jep ultimatum kompanisë që brenda afatit prej 72 orësh t'i rikthej pajisjet, të cilat sipas tij mbahen padrejtësisht nga Bashkimi i Operatorëve Ekonomik. Pajisjet janë në pronësi të Ministrisë së Drejtësisë, janë aset institucional dhe mbahen në ruajtje prej saj, sipas legjislacionit në fuqi. Administrimi i mallrave nga ana juaj mund të sjellë pasoja të rënda për interesat e ministrisë, për shkak se pajisjet mund të humbasin, dëmtohen apo të përdoren për qëllime të tjera. Në letrën në fjalë bie në sy fakti se kompania përgjatë muajit korrik i ka dorëzuar ministrisë 76 byzylik, në një kohë që duhet të ishin 222 të tillë, çka ngre dyshime të forta për ekzistencën e tyre. Nëse mallrat ekzistojnë vërtet në cilësinë dhe sasinë e kontraktuar, atëherë cila është arsyeja që ju nuk e zbatoni ende kërkesën tonë për të na rikthyer mallin që posedoni në kundërshtim me ligjin? Më poshtë ministri hedh dyshime lidhur me cilësinë e pajisjeve elektronike dhe pasojat që mund të shkaktohen për këtë fakt. Ngjarjet e ndodhura kohët e fundit dhe për të cilat jeni njoftuar me shkresë të veçantë, na kryen dyshimin se byzylykët dhe sistemi nuk janë sipas specifikimeve teknike në kontratë. Pavarësisht kërkesës së ministrisë, kompania ende nuk ka kthyer një përgjigje zyrtare, ndërkohë që aktualisht referuar shifrave zyrtare rezulton se të paktën 80 persona të dyshuar për vepra të ndryshme penale janë në mbikëqyrje elektronike.
Arrestohen 2 prej autorëve të plagosjes së 20 vjeçarit në Shkodër. Në pranga janë vënë Avdyl dhe Sajmir Lushaj, 25 dhe 27 vjeç nga Shkodra, ndërsa është shpallur në kërkim edhe 20 vjeçari së Lushaj. Ngjarja sipas bluve ndodhi në lagjen Tepe të qytetit të Shkodrës pas një konflikti për motive të dobta. Policia sqaron se Nikolin Lame është plagosur lehtë me mjete prerse tip thik, ndërsa autorët kanë qelluar edhe me armëzjarri, por plumbat nuk e kanë prekur të riun. Në vend ngjarje u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 7 gëzhoja, armëzjarri tip pistolet dhe prova të tjera. Policia arrestoi autorin e dyshuar dhe 3 bashkëpunëtorët e tij në plagosjen e Marin Glen Hoxhës tek komuna e Parisit. Policia zbuloi se 4 të akuzuarit shiheshin në Vlorë. Autori i dyshuar qelloi në ecje sipër duke rrezikuar edhe kalimtar të rastit. Pa kaluar as 72 orë nga atentati në komunën e Parisit ku mbeti i plagosur Lorenz Hoxha, policia ka vënë në pranga 4 persona të dyshuar për krimin. Policia tha se Davis Rustema, 27 vjeç, është personi që dyshohet të ketë qelluar me armë në drejtim të Hoxhës, 2 ditë pasi me styre në sheshin Nën Tereza ishte zhvilluar një sherr për motive të dobta. Në fakt, për zbardhjen e krimit, policisi erdhi në ndihmë një video, ku shihet qartë momenti kur të rinjt dalin nga makina dhe njëri prej tyre qëllon në drejtim të 27 vjeçarit nga Bulqiza. Të dyshuar si bashkëpunëtor në krim janë Klajdi Kodra dhe Igler Qose, ndërsa Ardit Xheferi, sipas policisë, ndihmoi autorin e krimit t'i fshihej policisë. Mësohet më në detaje se David Rustemaj, autori i dyshuar dhe një prej bashkëpunëtorëve, Klajdi Kodra, janë me precedente mëparshëm penal. Policia tha se të 4 autorët u gjenden në Vlorë ku qëndronin të fshehur e u arrestuan teksa flinin gjumë. Atentati ndaj Lorenz alias Mariglen Hoxhës ndodhi rreth orës 19:40 të 3 gushtit në rrugën Suleman Delvina në komunën e Parisit. Sipas policisë, Davis Rustema i bashkë me miqtë e tij, Kodra dhe Qose, po lëvizdin me një makinë luksoze tip BMW X5, kur janë përballur me Lorenz Hoxhën, me të cilin më herët kishin bërë debate të ashpra, që kishin degeneruar deri në përleshje fizike. Gjykata e Shkodrës ka vendosur arrest me burg për det gurin. 22 ditë është vendosur edhe për vetë plagosurin Fatmir Zyla, i cili akuzohet për armë mbajtje pa leje dhe shitje të lëndëve narkotike. Por përkundër kësaj, akuzën e ka marrë përsipër vjerra e Zylës, ndaj të cilës u vendos masa e sigurisë arrest shtëpie me mbikëqyrje elektronike. Gjykata e Shkodrës ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për det gurin 60 vjeçarin i cili është autori i plagosjes së 33 vjeçarit Fatmir Zyla, ngjarje e cila ndodhi në unazën lindore të qytetit të Shkodrës në mbrëmjen e 3 gushtit. Guri mësohet se ka pranuar autorsinë e plagosjes para gjykatës, ndërsa është shprehur se nuk ka pasur qëllim vrasjen e Zylës, por çdo gjë ka ndodhur në tentativë për të vetë mbrojtur. Po sot është zhvilluar dhe gjyqi ndaj të plagosurit Fatmir Zyla, seancë e cila u zhvillua në spitalin e Shkodrës, ku i dëmtuari ndodhet në kujdesin e mjekëve për shkak të plagëve të marra dhe ndërhyrjes kirurgjikale. Gjykata ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg me afat 22 ditë për 33 vjeçarin, i cili nga prokuroria akuzohet për armbajtje pa leje dhe kultivim me shitje të lëndëve narkotike. 33 vjeçari mësohet se i ka mohuar akuzat, ndërsa u shpreh se konflikti me det gurin kishte nisur për faturën e energjisë. Nga ana tjetër, vjera e të plagusurit Fatmir Zyla, 62 vjeçaria Mire Legjeja, para gjykatës u shprehur se arma e gjetur dhe lënda narkotike ishin të sajat. Madje ajo mësohet të ketë thënë se armën e ka mbajtur në shtëpi për vetëmbrojtje, pasi jetonte e vetme, ndërsa lëndën narkotike ka kultivuar vetë dhe e ka përpunuar me qëllim fitimin. Gjykata ka vendosur ndaj 62 vjeçarës masën e sigurisë arrest shtëpie me mbikëqyrje elektronike. Konflikti mes det gurit dhe Fatmir Zylës mësohet të ketë nisur për shkak të faturave të pashlyera nga 33 vjeçari, i cili kishte me qeran një lokal në unazën lindore të qytetit të Shkodrës, pronë shtetasit det guri. Ky i fundit kishte kërkuar shlyerjen e detyrimeve, por 33 vjeçari ka refuzuar për shkak të pretendimit se shtëpia e cila ndodhej mbrapa lokalit pronë 60 vjeçarit është furnizuar me energji elektrike përmes të njëjtës linjë të energjisë. Në momentin e plagosjes së 33 vjeçarit, e pranishme ka qenë dhe vjera e Fatmir Zylës, e cila ka nxjerr armën e zjarrit tip pistolet për të qelluar ndaj det gurit, por nuk e ka shkrepur atë. Guardia di Finanza publikoi videon e ndjekjes në det të 2 skafistëve shqiptar të arrestuar pas aksionit antidrog mes 3 shteteve, ku ata hodhën në det hapur
rreth 2,2 ton marijuan të ndarë në 110 pako. Publikohen gjithashtu edhe identitetet e 2 skafistëve shqiptar, të 2 nga Vlora. Mediat italiane kanë dhënë detaje të reja mbi aksionin antidrog mes 3 shteteve Shqipërisë, Italisë dhe Malit të Zi, ku sekuestruan rreth 2,2 ton marijuan, ndërsa në pranga kanë rënë 2 skafistër shqiptar. Guardia di Financa ka publikuar dhe videon e ndjekjes në ujërat italiane të 2 skafistëve dhe mësohet se operacioni për kapjen e tyre u kodua triton. U publikuan gjithashtu identitetet e 2 shqiptarëve të kapur. Ata janë të 2 nga Vlora, njëri me iniciale BB 42 vjeç dhe tjetri me iniciale JH 31 vjeç. Vlera e drogës nëse do shitej në treg kap shifrën 20 milion euro. Operacioni mes 3 shteteve për kapjen e gomones 9 metra me 3 motor nisi 2 ditë më parë. I ngarkuar me marijuan, mjeti lëndrues u nis nga Malizi, ndërsa u ndojt prej pothuajse 5 orësh nga policia shqiptare dhe ajo italiane, ku kap në det e hapur nga Guardia di Financia, Termoli dhe Barit. Gjatë ndjekjes trafikantët hodhën në det ngarkesën, duke bërë më të vështirë operacionin. Sekuestrohen nga policia greke armë dhe municione në afërsi të kufirit me Shqipërinë. Ka qenë një patrull policie e cila ka pikasur 3 persona që po ecnin në këmbë në tokën greke në afërsi të pikës së kalimit kufitar të qafbotës. Ata mbanin disa çanta udhëtimi dhe ecnin për në brendësi të territorit grek. Kur patrulla tentoi t'i ndalonte, ata i lanë çantat në tokë dhe u larguan drejt territorit shqiptar. Policia e pati të vështirë ndjekjen e tyre për shkak të terrenit të thyer. Në vendngjarje u gjetën dhe u sekuestruan 3 kalashnikov, 11 granata, 33 detonator, 5 skallëp me dinamit, 1 kuti me 10 ndezës granatash, 1593 fishek. Armët janë dërguar laboratorit kriminalistik të Greqisë së Veriut për të kryer ekzaminimet e mëtejshme si dhe analizat balistike. Policia e Janinës po vazhdon hetimet për një trafik të mundshëm të armëve. Kryebashkiaku Erion Velia e kërkon nga qytetarët të bëjnë kujdes kur blejnë një apartament, pasi më parë duhet të interesohen për hipotekimin, ujin, asfaltin, shkollat dhe hapësirat publike, sepse një investim i pamenduar në piramidat e ndërtuesve të pallateve është një barë që e vuajnë në vitet pasuese. Investimi i ri i bashkisë është përqendruar në njësinë e Farkës pranë kopshtit botanik. Bashkia e Tiranës, edhe pse nuk është përgjegjëse direkte për ndërtimet pa kriter, nish komunat pranë saj, ajo sot është detyruar të urbanizojë ato. Çfarë ka ndodhur, si në Farkë, si në Kashar, ne po bëjmë maksimumin që t'i sistemojmë dhe t'i urbanizojmë këto zona që i gjetëm në një situatë katastrofë. Një shembull i tillë është komuna e Farkës, ku Bashkia e Tiranës ka filluar të investojë për sistemimin e bllokut të banimit në rrugën Alla dhe shoqëri Brari pranë kopshtit botanik dhe zoologjik. Nga inspektimi i punimeve, kryebashkiaku Veliaj u bëri thirrje qytetarëve që të ndërgjegjësohen në investimin e kursimeve të jetës për të blerë një apartament. Dhe para se të vendosin për të jetuar aty, të pyesin për ujin, asfaltin, shkollat dhe hapësirat publike. Ajo që ju kërkoj me shumë dashamirësi është që përpara se të blejnë këto banesa, të kërkojnë letrat e hipotekës, të pyesin si është furnizimi me ujë dhe nëse firma e ka lidhur në rrjet apo ka hapur një pusë, të pyesin nëse ka një shkollë, një kopsht apo një çerdhe, apo po e blejnë shtëpinë në një zonë ku ish komunat kanë dhënë ndërtime dhe s'ka lënë asnjë hapësirë për gjëra të tilla. Nëse kemi qytetarë të përgjegjshëm që i bëjnë këto pyetje dhe kërkojnë ndihmën e shtetit që në fillim duke kërkuar këtë dokumentacion, e kemi shumë të lehtë që ne të përballemi në situata sfide, situata emergjence, kur vjen puna ke uji, kur vjen puna ke zjarri, të aksesi zjarr fiksës. Por investimi në këtë zonë është hapi i parë që bashkia ka ndërmarrë. Pas investimi kompleks do të vijojë me kopshtin botanik dhe atë zoologjik brenda këtij viti. Duke sistemuar këtë lagje dhe duke vënë konturet ku nuk do të lejohet më zhvillim mes kopshtit zoologjik dhe atij botanik, jemi pastaj gati të ndërhyjmë me gjithë propozimet arkitektëve gjerman për të pasur një kopsht zoologjik jashtëzakonisht modern në qytetin e Tiranës. Investimet gjatë këtij viti nga Bashkia e Tiranës do të vijojnë dhe në komunat e tjera pranë saj. Banesat sociale në kryeqytet po vuajnë mungesën e ujit prej muajsh. Banorët e irrituar shprehen se në këto banesa nuk shkuan për të shtuar vuajtjet pasi plot të tilla kanë. Ata thonë se uji vjen në gjatë 24 orëve vetëm 1 orë, ndërsa rrezikojnë epidemit nga papastërtia që mbizotëron në këto apartamente. Banorëve të banesave sociale në Shkozë u shtuar edhe një problem më shumë, mungesa e ujit. Kompleksi me 385 apartamente, ku janë strehuar shtresat më në nevojë, merr vetëm 1 orë ujë në ditë, dhe sipas banorëve vjen në orët e vona të natës. Ata pohojnë se kjo situatë është e papranueshme dhe se rrezikojnë të preken nga epidemitë ndryshme, jo vetëm për shkak të mungesës së ujit, por edhe nga uji që mundohen të marrin nga kanalet aty pranë, pasi brecit mbizotrojnë ngado.
Gjithë vera që ne na vjen një herë në 24 orë një orë ujë. Ka kaluar edhe 3 ditë kemi qenë pa ujë, e të flasin gjithë banorët. Na ka sjell bashkia këtu. Kemi bërë një kontratë me bashkinë, e jo të kemi ujë një herë në 24 orë. Punojmë natë, nuk ka ujë. Vinë orën 3 të mëngjesit, dumë të lajmi, nuk kemi ujë. Të bjerë epidemi në këtë vape, në këtë qamete, mos ketë ujë për të pirë, e për të larë banjon, nuk e di sa të them. Gjuna për fëmit mos lajnë fëmit në këtë vapë. Nuk ka ujë, banjët për i bret, pasërtia s'duket, gjë. Ne pa ujë nuk do rrim. Ne jemi të pagu, gjdo mu jemi të pagu, kot. Pagojmë lek kot. Mu atje shka me mushim ujë. Atje ka mi, atje ka loj gjanash, atje shka i mushim ujë. Ne s'kemi ardhur këtu të internuar, unë erdhe jam tërë invalitet, tërë të smurë, tërë shumë. Unë s'kam ardhur këtu të muaj, e turturojmë, pres ujë të këtu. Ne me të vërtet jemi fugarej, po jo na dhej pike që të na le dhe pa ujë, të paktën ujin, përderisa kemi mundësi që është pjesë e jetës edhe ajo. Gjuna fugarin të shkret, për edhe njerëzit e tjerë, nuk duhet të jenë këto gjëra në 2017. Se s'ke ujë mrena, dhe dash me ne dash rrugëve. E pi vodën njonit, ne nave komën fit, e pi vodën tjetrit komën fit. Autobotët janë parë të vinë në zonë, por nisur nga numri i lartë i popullimit, ata nuk mjaftojnë për të mbushur ujë për të pirë dhe jo më për t'u larë në banesa. Autobotët nuk e plotësojnë numrin këtu të furnizimit me ujë. Është e pamjaftueshme. Bie një autobot, kush ta marri përpara, ata marri njëshi, ata marri dyshi, ata marri treshi. Ne kemi gati 2-3 muaj që vazhdojmë kështu pa ujë. Se ku çohen autobotat nuk e di. A i shesin autobotat që lejnë popullin pa ujë nuk e di. Banorët ditë më parë blokuan dhe rrugën kryesore në Shkozë, pasi ujë prej ditësh nuk pikonte në rubinetat e tyre. Kjo mas drastike e tyre rrezikon të përsëritet nëse nuk ndryshojnë kushtet e furnizimit me ujë. Mozaikët e parkut kombëtar të Apollonisë, të cilët u restauruan së fundmi, përbëhen një atraksion për vetë pushuesit. Drejtuesit e Apollonisë tregojnë se zbulimi i mozaikëve po tërheq vëmendjen e shumë turistëve. Parku kombëtar i Apollonisë gjatë periudhës së fundit po tërheq një numër të konsiderueshëm vizitorësh. Një prej pikave më të frekuentuara të parkut janë dhe mozaikët, të cilët së fundmi janë nështruar dhe një rikonstruksione. Drejtori i parkut të Apollonisë, Marin Haxhi Mihali, thekson se edhe pse është vape e temperaturat shënojnë shifra të larta, sektori i mozaikëve është mjaft i kërkuar nga turistët. Është diçka e suksesshme sepse shifrat e vizitueshmërisë kanë qenë në rritje dhe natyrisht vizitorët interesohen dhe për këto pjesë të cilat nuk i kam parë më parë, siç është edhe ky mozaik që po shohim këtu. Kjo ka një rëndësi shumë të madhe për jetën e qytetit, sepse është një nga fazat e fundit të banimit të dokumentuara që shkon deri në shekullin e 4, e madje edhe më vonë. Pra, edhe pas tërmetit fatal të 378-ës, ka patur jetë, ndoshta në një fazë më të reduktuar se sa i qyteti i madh i periudhës romake, por gjithsesi ja ku është prova që këtu ka patur jetë, edhe mbas kësaj faze, pra e thënë ndryshe kjo mund të lidhet me atë të parën peshkopat apolloniate të fillimit të krishtërimit të hershëm, pra ka rëndësi të madhe. Tre mozaikët përbëjnë një ansambël zbulimesh e gjetjesh befasuese. Ata datojnë nga shekujt e 2 dhe të 4 e janë nxjerrë në dritë nga gërmimet e kryera prej ekspeditave arkeologjike që kanë operuar ndër vite në Apolloninë e Lashtë. Këto vepra kërkojnë dhe një kujdes nga institucionet përkatëse, pasi një ulli vjetër shekullor mund t'i dëmtojë ata. Do të bëjmë injektimin me një lëndë të posaçme që do të na rekomandojnë specialistët të vetëm asaj pjese që ka të bëjë me mozaikun. Pra, të ruhet edhe natyra, por edhe kultura. Kjo do të ishte zgjidhja më e mirë për këtë bashkëtesë. Mozaikët e Apollonisë shquhen për mjeshtrinë e punimit, nivelin e lartë artistik dhe larminë e ngjyrave. Pas marrëveshjes mes dy vendeve, policia shqiptare dhe maqedonase patrullojnë së bashku në rrugët kryesisht në jug të vendit. Drejtuesit e makinave ju binden urdhrave të tyre për kontroll, ndërsa policia e shtetit e cilëson këtë bashkëpunim si të shkëlqyer. Policë nga Maqedonia do t'i vinë në ndihmë policisë shqiptare për problematikën rrugore, por edhe për krimin, sipas një marrëveshje të lidhur mes dy ministrive. Kreu i policisë rrugore shqiptare Mitat Tola
tha për Birn se një ndihmë e tillë nevojitet në pikun e sezonit në muajt korrik dhe gusht. Në këmbim, tha ai, policia shqiptare do të ndihmojë në ruajtjen e rendit në qytetin turistik Maqedonas të Ohrit. Ndërkohë, policia maqedonase do të patrullojë dhe do të ruajë rendin në qytetin jugor të Sarandës, i cili po bëhet një destinacion gjithnjë më i preferuar për maqedonasit, pjesërisht për shkak të afërsisë së tij me ishullin grek dhe qendrën turistike të Korfuzit. Ndihma është bërë e nevojshme duke marrë parasysh trendin në rritje të qytetarëve nga Maqedonia, të cilët kalojnë pushimet e tyre verore në Shqipëri, sidomos në jug, tha Tola. Që në maj mediat në Maqedoni kanë raportuar një rritje të numrit të njerëzve që kalojnë pikën kufitare të Qafthanës drejt Shqipërisë për t'u drejtuar më pas plazheve të jugut. Tola tha se nisma e fundit ishte në përputhje me bashkëpunimin e rënë dakord midis policisë në Ballkan në luftën e tyre kundër krimit. Tashmë për 8 vite me radhë, policia nga Kosova ka ndihmuar Shqipërinë gjatë muajve të verës, kryesisht në veri perëndim të Shqipërisë. Vizitorët nga Kosova i drejtohen kryesisht zonave bregdetare të Shëngjinit dhe Durrësit. Policia nga Kosova patrullon gjithashtu me automjete dhe pajisjet e saj, përveç se i bashkohet edhe patrullave që përbëhen nga policë nga të dy vendet.